Mirë mbrëma, jeni me emisionin Kontakt. Ylli Hoxha, antari kryesisë së Lëvizjes Vetëvendosje, do të jetë sonte në studio për intervistë, ndërsa për lajmet nga vendi, rajoni e Botas dhe lajmet sportive, do të informoni në minutat në vazhdim. Kanë mbetur me pak se 2 muaj kur kuvendi i Kosovës pritet të zgjidhë presidentin e ri. E kandidati i vetëm deri me tani për president, Hashim Thaçi, përveç disa deklaratave publike, ende nuk e ka shpalosur në detaje platformën e tij për president. Krejt kjo heshtje, sipas analistëve, po bëhet për faktin se shumë deputet të Lidhjes Demokratike të Kosovës dhe të opozitës po e kundërshtojnë zgjedhjen e tij si president i vendit. Kandidati i vetëm deri më tani për president të vendit Hashim Thaçi disa herë kishte deklaruar se zgjedhjes së tij për president do t'i paraprinë një fushatë dhe platformë me të cilën do t'i njoftojë qytetarët e vendit lidhur me programin e tij për president të vendit. Mirë po edhe pse koha për zgjedhjen e presidentit po afron, deri më tani nuk është parë asnjë lëvizje nga ana e kabinetit të Thaçit. Ardian Arifaj, këshilltari i tij, nuk e ka mohuar ose pohuar prezantimin në ndonjë platforme. Duke mos dashur të zbuloj detaje, Arifaj ka thënë se gjithçka do të bëhet më kohë. E nga ana tjetër, analisti politik Artan Muhaxhiri thotë se kjo çësje indiferente e Thaçit ka shi postit presidencial mund të ndërlidhet me çndrime të hapura të shumë deputetëve të LDK-s kundër Thaçit president, të cilët sipas tij më shumë mundësi do të zhvillojnë edhe fushat kundër zgjedhjes së tij për president. Muaxhiri thotë se kur është arritur marrëveshja PDK-LDK, është vlerësuar se Thaçi mund të bëhet lehtë president, mirë po gjëra sipas tij kanë ndryshuar në terren. Zoti Thaçi nuk e ka shumë të sigurt edhe fitimin e mandatit të presidentit, mirë po në fakt unë nuk besoj se ai do të lejoj veten që të bëhet një president i kontestuar, sepse kësisoj ai do të humbte edhe peshën e vetë politike. Po ashtu, me këtë qasje të opozitës, e cila është krejtësisht blokuese dhe mos përfilëse ndaj pozitës, është një problem edhe për Zotin Thaçi, që edhe nëse bëhet president, si do të pranoj atë opozita. Pra nuk besoj se opozita do të pranoj, sepse me sigurit do të bojkotojnë në plotni atë, prandaj edhe kjo ja vështirëson Zoti Thaçi marrjen potenciale të mandatit të presidentit. Muaxhiri thotë se Thaçit më shumë i konvenon posti i kryeministrit sesa i presidentit, pasi duke qenë president ai më nuk do të kishte ndikim as në parti dhe as në procese të tjera. Muaxhiri ka folur edhe për protestën e paralajmëruar nga partitë opozitare për datën 9 janar. Opozita duhet të ketë kujdes sepse me protestat që janë zhvilluar në qytetet të ndryshme të Kosovës ka treguar se nuk është një kauzë e cila i animon qytetarët që i nxit ata që dalin në protestë dhe pa një mbështetje të qartë me anë të protestave nga qytetarët edhe kauzat e opozitës nuk janë as të fuqishme, prandaj edhe duhet sigurohet ajo që përveç sigurisë dhe përveç mungesës së problemeve të ketë edhe një masivitet sa më të madh sepse pa këtë prezencë të madhe të qytetarëve do të dëmtohet edhe kauza e saj. Mirë po, këto protestat janë bërë rutinë, janë bërë vazhdimësi dhe nuk shoh që do të ketë ndonjë ndryshim kualitativ sa i përket gjetjes e argumenteve politike. Presidentes aktuale i kalon mandati me 6 prill të vitit 2016. Për të zgjedhur president në dy raundet nevojiten votat e 2/3 të gjithë deputetëve, ndërsa në raundin e tretë nevojiten vetëm 61 vota, me kushtin që në sallë të jenë të praneshëm mbi 80 deputet. Në bazë të kushtetutës, presidenti i ri duhet të zgjidhet më së largu me 6 mars. Nga kabineti i Thaçit është thënë që kreu i PDK-s pritet të zgjidhet president në pjesën e parë të muajit shkurt, në bazë të marrëveshjes për bashkëqeverisje me LDK-n. Deri më tani janë disa deputet të LDK-s të cilët kanë deklaruar hapur votën kundër zgjedhjes së Thaçit për president, ndërsa lideri i LDK-s një herit kryeministri i Kosovës Isa Mustafa në vazhdimsi është zotuar se LDK do ta respektojë marrëveshjen dhe Thaçi do të zgjidhet president. Ministri për kthim e komunitete në qeverinë e Kosovës, Dalibor Jeftić, ka thënë se serbet nuk do të përkrahin formimin e ushtrisë e Kosovës. Ai ka dëmanduar Ministrin e Forcës e Sigurisë e Kosovës, Hakit Demolli, i cili një javë më parë kishte deklaruar se janë përafruar qëndrimet me listën serbe për krijimin e ushtrisë e Kosovës.
Lista Serbe, e cila është pjesë e koalicionit qeverisës, nuk do të votoj krimin e forcave të armatosura të Kosovës. Ky është edhe qëndrimi i kësaj partie që kur është përmendur krimi ushtrisë së Kosovës. Por javën e kaluar, ministri i FSK-s Haki Demolli kishte thënë se janë parafruar qëndrimet me Listën Serbe, që deputetët e kësaj partie të votojnë pro amandamenteve që mundsojnë shëndrimin e FSK-s në ushtri. E vetmja çështje diskutabile ka qenë vota e deputetëve që vinë nga radhët e Listës Serbe. Në këtë drejtim, unë, së bashku me generalin, komandantin e FSK-s, kemi pas disa takime me ministrat e qeverisë e Kosovës që vinë nga radhët e Listës Serbe, kanë qenë bisedime në të cilat jemi parafru sa i përket votës së tyre pra. Por ministri për kthim dhe komunitete Dalibor Jeftić, pjesë e Listës Serbe, ka thënë në konferencën përmbyllëse të ministrisë që drejton se nuk janë të gatshëm të votojnë forcat armatosura të Kosovës. Kemi biseduar 3 herë për këtë temë me partnerët e koalicionit dhe kjo çështje tani për tani nuk është prioritet. S'kemi asnjë kusht për forcat e armatosura të Kosovës, as ndonjë plan për batalionin serb aty. Thjesht nuk e votojmë. Jeftić ka shtuar se në këtë fazë ka tema më të rëndësishme se formimi ushtrisë së Kosovës. Sipas tij, institucionet e vendit duhet të merren me çështje ekonomike, nga se ky është edhe problemi kryesor, duke marrë për bazë numrin e madh të papunëve. Sa i përket marrëveshjes me partnerin e koalicionit, ministri Jeftić ka shtuar se marrëveshja është përmbushur vetëm përgjysëm. Ai ka folur edhe për formimin e asociacionit të komunave me shumicë serbe, duke e fajsuar opozitën për bllokimin e kuvendit dhe zvarritjen e këtyre proceseve. Viti 2015 ka qenë viti sfidave dhe sa i përket gjendjes politike, por edhe sa i përket incidenteve në vendbanimet e të kthyerve dhe ndaj të kthyerve në përgjithësi. Veprimet e opozitës janë ndikuar në ngadalësimin e krijimit të asociacionit të komunave me shumicë serbe, por edhe vazhdimin e dialogut të Brukselit në përgjithësi. Sipas të dhënave të ministrisë, në vitin 2015 janë kthyer 704 persona, 340 prej tyre të komunitetit serb, përkatësisht 76 familje, dhe janë ndërtuar 170 shtëpi në gjithë Kosovën, kurse për të kthyer kanë shfaqur dëshirën 20.000 persona, ndërka është vendosur vazhdojnë të mbesin mbi 200.000 persona. Për vitin 2016, Ministria për Kthim dhe Komunitete do të ketë buxhet prej 6.4 milion eurosh. Buxhet ky i pamjaftueshëm sipas ministrit Jeftić. Qytetarët në rubrikën Vox sot janë pyetur për punën një vjeçare të qeverisë. Ti dëgjojmë bashkë mendimet e tyre. Po, është problematike me përfshim me një mendim qasit kështu të arriturat edhe dështimet. Po, sigurisht që ka ma shumë dështime se sa ka të arritura. Me gjitha të ata janë mundu, në ka qiku në vetë me bo përpjekin, në arrit diqka, qysh nuk duhet të mos përfilen, por rezultatet e ndë mungojnë. Nëse i logarisim gjitha të arriturat e kësaj qeverie duhet me kajt, me morë një pasjet mëdhe me paloma. Kja është qeveri restauruse. Faktikisht o mundua me restauru diçka, se dim fondet kanë qenë jo aq të mira, pastaj dedikimet jo aq të favorizushme mirë, po besoj që dal nga dal me pun bëhet edhe kjo. Viti 2015 ka normal që ka pas edhe dy të mirat që jenë konë që ja vlen me përmenë, që kanë fillu bisedimit, po kanë qenë dëshpru së shumë se asë një sen përfitim shqiptartë rrëth bisedimit me Serbi nuk e kanë posë, veç ka e ndamtu ma shumë, edhe në arriti Serbi nga ka pru gjendjen sot në Prishtinë, në Kosovë, mësë me besu njoni tjetrit edhe me ljuftu njoni tjetrin që jo me keqja. E mërshme që mundët me ndodhë gjithë shka e pa pritën, që nuk mujnë asë festën fest me prite, me gëzua dhe edhe muni mirë. Tjetra që kam, unë mënoj që me pasqu një njëri argat krahot, me pasqu me bo një bised politike me Serbin, një shkëndosh me dalë diçka ma mirë, ma konkrete. Kujtohet shumë mirë, ku kanë shku me bo, kanë thonë kanë qenë bisedimet veç teknike. Asë një sen nuk e kanë qpalos, e që ato teknike dullën sëtë që nuk po mujnë me i përbi asë një, asë këta vetë, po asë këta që e kanë morë vesh që kanë bo atje që i në konë. Mendoj që është shumë keqë. Ma shumë dështime, po.
Po e valoj edhe në menoj që është njëjë si këj shoku. Vishë isholla tardë me nështë ta isholla buhet në esenë se që është ka shko katastrofë, vishë isholla sotin animan. Antari kryesisë të Lëvizjes Vetëvendosje Yli Hoxha është i ftuar sonte në kontakt me të cilin do të flasim për zhvillimet e fundit në skenën politike. Përshëndetje të dhe mirësevini. Përshëndetje mirëse u gjitha. Më 9 janar, opozita ka paralajmëruar një protestë në gjithë popullore në kryeqytet. Na tregoni cili është qëllimi i saj dhe nëse mund të na zbuloni skenarin. Por paralajmërimi i 9 janarit ka ndodhur para zhvillimeve të fundit, gjithsesi interpretimit që bëri gjykata kushtetuese mbi marrëveshjet. Do tjetë një përpjekje për të finalizuar një proces që kemi nisur që 4 muaj, më shumë se 4 muaj, pra për të finalizuar një përpjekje për ta ndalu rëshqitjen e Kosovës drejt një bosnizimi, drejt një ndarje etnike, drejt një katrahure të cilën qartazi me vedije ishin duke u dhequr kjo qeveri dhe kjo koalicion. A do tjetë kjo protestë pajësorës një që kanë qenë manifestimet të cilat i ka mbajtur deri në tani opozita në për qytete të ndryshme? Kjo është pyetje thutë se do të kemi nevoj të japim llogari se çfarë do tjetë protesta. Protesta është një drejt kushtetuse, të cilin na garanton kushtetuta dhe si qytetare kemi të drejta bëjmë. Tani më përveç të drejtës për protest, kemi edhe një kauz të konfirmuar edhe nga këto institucionet të kapura se është absolutisht e drejtë. Kauza për mbrojtje të Kosovës nga zajednica dhe kauza për mbrojtje nga demarkacioni cili humb territori, tani më është gjë e konfirmuar. Kemi ende një qeveri e cila në inercionin e saj shtetërënues, po përpiqet të mbijetoj dhe ne besojmë se me 9 janar ne duhet të dalim të protestojmë, ashtu si që kemi protestuar gjithmonë, me shumë më shumë këngullje, me shumë më shumë njerëz, për të përmbyllur një dështim të koalicionit që të implementoj një projekt sërb në Kosovë i cili do të rezultante me ndarjen etnike të vendit tonë. Deri tani opozita ka pasur dy kërkesa, për zajednicën dhe demarkacionin, ndërsa se fundi janë paraqitur edhe dy të tjera, rrëzimi i qeverisë dhe shkuarja e vendit në zgjedhje të parakoshme. A do të thotë kjo që opozita do të protestojë deri në dorëheqjen e qeverisë? Shqyrtoni, situata më nuk është e njëjtë sikur para 4 muajsh. Para 4 muajsh ne pretendonim se po shkelet kushtetuta, se po shkelet sistemi unitar i Republikës. Kishim një qeveri, një kryeministër, një zëvendës kryeministër, të cilët na thonin se nuk po shkelet kushtetuta, po forcohet shteti, po avancojmë drejt integrimeve evropiane. Dhe doli që ne kemi drejt. Gjykata kushtetuese përkundër faktit se është institucion i kapur, dha një verdikt në cilin interpretimi i Lëvizjes Vetëvendosje dhe opozitës në përgjithësi u dëshmua i drejtë. A ka mund të jetë vendim brenda këtyre 4 muajsh, brenda këtyre 4 muajsh, qeveria në pretendimin e vetë se nuk po shkilet kushtetuta, neve na shëndroi në huligan. Neve na portretoi si huligan, si njerëz që nuk respektojmë ligjin. Dhe ndërsyu sistemin juridik ton, përfshi policinë, prokurorinë dhe gjyqësinë, duke na keqtrajtuar në maksimum. Ndau mbi 3 vite burg për aktivistët në këto 4 muaj, u rrafën me 10 aktivistë, u ndërhyjnë në zyre televizijës vetëvendosje si kur më parë, si kur tishim në një Venezuela apo Qile e Pinochetit, dhe tash, kur doli se ne kishim të drejtë, ne ishim ata që mbronim kushtetutën, këta nuk po japin llogari. Është momenti kur qeveria, e cila pretendonte se nuk shkelej kushtetuta, pasi që konfirmoj se po shkilet kushtetuta, të jep llogari. Të jep llogari me dorëheqje, sepse nuk ekziston më besueshmëri në këtë konstelacion politik se mund të udhëheqin me procese të rëndësishme. Imagjinoni, sikur opozita të mos përfshihet, mos ishte këmbgulse të përdorte gaz lëcjellës në kuvend, sikur mos dilnim ne në protestë, sikur mos ishim të gatshëm të merrnim nimi Ditburg bashkë si kolektivitet, si aktivist, ne do ta kenim Bosnën e instaluar në Kosovë. Sa i përket kësaj qeverie. Pra gabimi të cilin e kam bërë, nuk është gabim i vogël në cilin mund të kalohet dhe të hecet më tutje. Këta njerëz duhet të japin përgjegjësi për atë që kam bërë, sepse kam bërë shumë. Kam pas përpjekje për të na dëmtuar sistemin juridik, për të na shëndruar në një Bosnjë të dytë dhe këtë e manifestojnë sot me një lehtësi të tillë që thonë jo, do të vazhdojmë ne me procese të tjera. Po jo, nuk mund të vazhdosh me procese të tjera. Sepse ti ke përgjegjësi
të shkeljes së kushtetutës. 22 nene të kushtetutës Kosovës janë shkelur me marrveshjen në 25 prillit. Dikush e ka dhënë atë në shkrim. Qeveria e Kosovës, kryeministri i Kosovës nuk paguhet për të bërë gabime amatoreske. Ai paguhet, ai zgjidhet për të qenë njëri i përgjithshëm për ta njoftur kushtetutën. Ai ekipi i tij duhet ta njehë kushtetutën, ministri i drejtësisë duhet ta njehë kushtetutën. Nëse nuk e njohin, ju lutem të t'i lirojnë ato poste sepse nuk kemi luks ne si Kosovë të kemi këso lloj njerëz që na udhëheqin dhe na fusin në projekte të planifikuara mirë nga Serbia, duke na ndarë në baza etnike. Prandaj është shtuar prej verdiktit të gjykatës kushtetuese nuk ka më kuptim. Që kjo qeveri të vazhdoj të qeverisë me vendin, sepse kjo është rrezikshmëri e lartë për këtë vend. Këta njerëz që na quan në 22 shkelje të kushtetutës, do të na quajnë edhe në 100 shkelje tjera në të ardhmen. Këtyre njerëzve duhet ju miret diskrecioni i udhëheqjes së këtij vendi. Ky vend duhet të zgjedhë qeveri të re, e cila e udhëheq me përgjegjësi të lartë vendin. Vendimi i gjykatës kushtetuese, a ka mundur të jetë më i qartë, pasi që edhe opozita thotë që e ka mirëpritur një vendim të tillë dhe i ka bërë apel opozitës që ta respektojë. Të jemi të qartë, ne nuk kemi pritur fare mbështetje nga gjykata kushtetuese. Ne përpjekjen tonë kemi bërë duke lexuar vetë atë kushtetutë. Krejt investimin politik dhe krejt sakrificën që e kemi bërë si lëvizje, si opozitë, e kemi bërë duke pas parasysh interesin kombëtar dhe dokumentet me cilat udhëheqim. Ne, për ne ka qenë e qartë se po shkelet kushtetuta, është mirë që gjykata kushtetuese ka konstatuar në mas të madhe pretendimet të cilat ne i kemi bërë, dhe kjo duhet jetë e mjaftueshme që ky koalicion qeveris, ky kryeministër, të largohet nga posti publik, sepse nuk mund t'jesh kryeministër i vendit si shkels i kushtetutës. Imaginoni, nuk ka kapacitet një qeveri që t'i kërkoj qytetarit zbatim të ligjit, të kërkoj shtet ligjor, për derisa kryeministri i vendit tolerohet duke shkel aktin më të lartë juridik të vendit. Është e papranueshme kjo. Ne, nëse kështu vazhdojmë, ky vend rrezikon të ketë kaos politik, të ketë kaos ligjor, sepse ky është shembulli me cilin kryeministri udhëheqet. Kur kryeministri, kur zoti i shtëpisë shkel ligjin, shkel kushtetutën dhe pretendon të vazhdojë punën e tij, atëherë çka të presim nga qytetarët ordinerë? Për më shumë, që në këtë pretendim ai ka ndërsy policin, prokurorin, gjyqësin, na kesh trajtoj sistematikisht. Sot kesh edhe në këtë kahinë bosh një arrestim të një aktivisti televiz. Kjo është edhe më tragjike. Unë mendoj se e pakta që do duhet bënin këta njerëz që janë në qeveri, është që pas vendimit gjykatës kushtetuese të lironin më njëherë gjithë aktivistët, sepse ata nuk kanë qenë uligan. Ata nuk janë përfshi në akte dhune për qefi. Ata kanë dalë aty për të protestu, për të mbrojt një kushtetut të cilën e ka shkel vetë kryeministri. Njeri e cilë është përgjegjës për të mbrojt. Ky kryeministër, ky zëvendës kryeministër na ka thonë, jo, nuk jemi të e shkel, pra nda i ka ndërsy policët që të na rafin e të na arrestojnë. Për atë duhet të majnë përgjegjësi. Nuk ka faj Nol Nushi, ka faj Isa Mustafa. Nol Nushi ka qenë qytetar i ndershëm i këti veni, i cili ka dalë, ka duru dajakun, ka udhëheqë protestat, për ta mbrojtur kushtetutën e vendit, atë detyrë të cilin e ka pasur kryeministri i vendit. Nuk është vetëm Noli që është arrestuar. Janë 10 janë 100 nola të cilët pritet edhe disa aktivistë të tjerë të cilët mund të arrestohen që janë në arrati. Kjo tregon që kjo qeveri është e përbërë nga njerëz autoritar që nuk respektojnë ligjërinë në këtë vend. Ata sillen sikur të ishin diktatorët e Amerikës Latine, dhe me çdo kush don ta marrin pushtetin, por këtë përgjigje do t'ja jep populli me 9 janar, do thotë. Ata njerëz që mendojnë se mund të instalojnë diktaturë në këtë vend, autokraci dhe të cilën sipas tekeve tyre të përdorin policinë, prokurorinë, gjyqësinë për interesa tyre private, dhe ta dinë që me 9 janar ju fillon fundi. Fillon fundi tyre, fundosja tyre, sepse ky vend gjithmonë ka ditur që këta njerëz, këtë kast njerëzish ta shporr pa një pa dy. Do thotë, këta njerëz do të largohen prej 9 janarit. Fillimi i rënjes së tyre do të fillojë me 9 janar me protestat popullore që do të organizojë opozita. Nëse do të ishin të mençur, do të largoheshin vetë sot. Dhe nuk do të ambinin në situatë që me 9 janar të përballemi bashkë me popullin në mënyrë që ta largojmë këtë kast politike të papërgjeshme. Përveç arrestimit të aktivistit Nol Nushi, sot kemi edhe vendimin e gjykatës për vazhdimin e arrestit shtëpi jang ndaj deputetit Albin Kurti. Vendimi është deri në 17 shkurt duhet të qëndrojë në
në arrest shtëpiak. A duhet të qëndroj zotri Kurti dhe të zbatoj këtë masë të gjykatës? Po, është më pa, shumë më rëndësishme arsyeja pse po hynë zotri Kurti në arrest shtëpiak, se sa si do cilët zotri Kurti gjatë arrestit shtëpiak. Unë mendoj se arrestimi i deputetëve ka qenë i pa precedent. Mbajtja e në burgim e tyre, pas vendimit gjykatës kushtetuese, është krim nga ana e qeverisë, është krim i organizuar. Do thotë, mbajtja e Albin Kurtit në burg, mbajtja e Fisnik Ismailit, Faton Topallit, Ismail Kurteshit dhe krejt deputetëve të tjerë, pas verdiktit të gjykatës kushtetuese, është urdhër për deputetët që të zbatojnë vendimet e qeverisë pa marrë parasysh a shkelet apo nuk shkelet kushtetuta. Albin Kurti dhe deputetët e tjerë, të vetëm gjë që e kanë bërë në 4 muajt e fundit, janë përmbajtur betimit të deputetit, mbrojtjes së kushtetutës. Është fakt se kanë hudhë gazetë sjellës, është fakt se kanë protestuar, por ka dalë në fund se protestimi i tyre ka qenë legjitim dhe i drejtë. Pretendimi i Isa Mustafës se nuk po shkelet kushtetuta nuk doli. Do thotë Albin Kurti dhe krejt këtyre deputetëve, presidenti i vendit duhet t'i jap një dekorat për mbrojtje të vendit, për mbrojtje të kushtetueshmërisë. Në vend se t'ja jep 30 ditë burg, a 15 ditë burg, apo arrestimet të cilat janë pa precedent. Kjo është një sjellje e paparë në një demokraci. Kur kushtetuesia konstaton se është shkelur kushtetuta, përgjegjësit duhet të ndëshkohen, ata që kanë triumfuar në argumentin e tyre duhet të shpërblehen. Jo e kundërta. Te ne ndodhe kundërta, te ne ka një insistim që kryeministri të vazhdoj me privilegjet e keqpërdorimeve të kastës së tij, zëvendës kryeministri ta bëjë të njëjtën, ndërsa ata opozitarë që pa të nguximin t'i dalin në krah Republikës, të vazhdojnë të ndëshkojnë. Kjo nuk do të tolerohet. Nuk do të tolerohet as me tnontin dhe nuk do të tolerohet as një ditë, sepse kjo është një sjellje prej autokracie të cilin nuk ja dëshirojmë këtij vendi. Nuk duhet ja tolerojmë këtij vendi. A do ta shohim zotrin Kurti në protestën e 9 janarit? Unë besoj që nuk është çështje të cilën mund ta konstatojmë sot. Zoti Kurti, si në duhet ta kemë parasysh autoritetet tona, që për çdo ditë të Zotit Kurti në arrest, ne do të kemi mira qytetarë shtesë që na bashkangjiten në radhëve tona. Zoti Kurti edhe në arrest është paqë i dobishëm sa dhe në protestë. Ne nuk mund ta ndalin zërin e punës, sepse Zoti Kurti është shërbys i interesit kombëtar. Ai nuk është shërbys i vetvetes. Ai aty ka dalë për të mbrojtur një kauz, një interes kombëtar për cilin jemi gjithë ne aty të rreshtuar. Dhe arrestimi i zërit të popullit është i pamundur. Për çdo ditë arrest për Fisnik Ismailin, për Faton Topallin, Ismail Kurteshin, Albin Kurtin, Albulina Haxhiun, do të shumë fishohen rradhët tona dhe do të bën edhe më këmbgulse kërkesat tona. Edhe një pyetje të fundit jashtë kësaj teme. Po hyni në vitin e tretë, e keni hyrë në vitin e tretë të qeverisës në kryeqytet. Çfarë ju premtoni qytetarëve në pjesën e dytë të mandatit të mbetur? Unë besoj që këtë përgjigje e jep Shpendameti. Jeni asambleist apo? Gjithsesi, si pjesë e ekipit të tij. Unë mendoj se premtimet janë dhënë në fushat dhe ato premtime do të zbatohen më në përpjekuri secila prej tyre. Premtimin që unë jap personalisht është që do të punoj që bashku me Shpendametin dhe ekipin e tij, që Komuna e Prishtinës të jetë oaza e vetme e pakur të mbetet oaza e pakorruptuar e institucionale në trevat e populluara me shqiptar. Për këto dy vjet ka qenë vetmja. Ne do të punojmë që ky model të replikohet, të shumëzohet, të shpërndahet edhe në komuna tjera, edhe në institucione tjera. Do thotë premtimin që ka jap është që në dy vitet e ardhme qeverisja në Prishtinë do të jetë me duar të pastra ashtu siç ka qenë në këto dy vitet e kaluara dhe shërbimet do të jenë shumë më cilësore se çka kanë qenë. Ne po kishim një kuvend të themi pasiv kohët e fundit në kuvendin komunal. Po shiqoni, zgjedhja e kuvendit ka qenë e tillë, ka ndodhur para zgjedhjes së kryetarit të komunës dhe është një dispersion i votës që për fat të keq lën mundësinë për LDK-n dhe PDK-n që të bllokojnë shumë çka në kryeqytet. Megjithatë, roli i asamblesë në qeverisjen komunale nuk është i tillë që mund ta bllokojë kryetarin e komunës. Aty ku mund ata bllokojnë, ata nuk guxojnë. Do thotë, ata mund të na bllokojnë në aprovimin e buxhetit, por aty nuk guxojnë sepse ajo do të nënkupton të zgjedhje për asamble. Dhe këta nuk dojnë zgjedhje, sepse e dinë që do të humbin, do ndëshkohen nga qytetarët e Prishtinës. Ne duhet të qeverisim përkundër faktit që asambleja na bën obstruksione
aty këtu shme, dhe duhet të vendosim qytetarët që e kemi këtë problem, që në zgjedhjet e ardhshme të kenë kujdesin në mënyrë që mandatin që e japin lëvizjes vetëvendosje dhe shpendamitet të jetë i plot në mënyrë që të mundsoj reforma edhe më të shpejta edhe më serioze në qytet. Drego Gjaf, faleminderit që ishe në studio. Ju faleminderit edhe juve. E juve të nderuar shikues, ju ftoj të qëndroni ende me emisionin Kontakt. Rikthehemi pas një bloku të marketingut.